Në Ditarin orës 19, ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Socialistët nisin zyrtarisht fushatin më 31 maj. Rama porosi grupit denonconi këdo që prek zgjedhjet. Basha nga Londra sulmon Brukselin, raportet për Shqipërinë të sheqerosura dhe larg realitetit. Sipërmarrësit kërkesë politikës zgjidhni krizën, po frenon ekonominë dhe investimet e huaja në vend. 193 milion euro rezulton të jetë dëmje ekonomik në institucionet shtetërore në vitin 2018 sipas kontrollit të lartë të shtetit. Problem mbetet në planifikimin të ardhurave dhe kostot e fshehura në borxhin publik. Zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma, mirë se vini në Ditarin e orës 19 këtu në A2 CNN për një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës ku mes të tjera zhveçojnë. Durësi evidentohet si pika kyçe për hyrjen e kokainës në rajon nga vendet e Amerikës Latine sipas një raporti të publikuar në Vjenë nga nisma globale kundër krimit të organizuar. Në Shqipëri identifikohen disa qytete të Shqipërisë ku veprojnë disa grupe kriminale të rrezikshme. Shtohet frika për një përballje ushtarake mes Washingtonit dhe Teheranit, paralajmëron Trump, nëse Irani kërkon luftë, ky do të ishte fundi për të përgjigjet Teherani, nuk pranojmë kërcënime nga SBA-t. Fundi i Game of Thrones, episodi i finali i sezonit të 8 mbyll një epokë të historisë televizive. Seriali u ndoq nga miliona fansa në të gjithë botën. Dalemi tani më gjërësisht tek zhvillimet kryesore të ditës. Socialistët hedhin në hapin fushatën zgjedhore nga Tirana në fund të majit. Udhëzimi kryesor i Ramës në mbledhjen e grupit parlamentar konsistonte në denoncimin atyre që do të prekin zgjedhje, duke e kujtuar se përveç burgut do të jenë non grata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Më 31 maj, socialistët do të çelin zyrtarisht fushatën në Tiranë. Nga Pallati i Kongreseve do të nisin turin e premtimeve elektorale, duke ngulur këmbë se zgjedhjet do të mbahen më 30 qershor. Burimet i thanë A2 CNN nga mbledhja e përjavshme e grupit socialist se Rama i ka qartësuar të tij në detyrat që kanë për këtë zgjedhje. Mos u provokoni, regjistroni dhe denonconi çdo që cënon zgjedhjet. Kush i prek ato, nuk ka më vend as në Bashkimin Evropian dhe as në Shtetet e Bashkuara. Dhe përveç se një porosi për socialistët, tingëllon edhe si një paralajmërim për opozitarët, apo çdo që mendon që në fund të qershorit të dëmtoj procesin zgjedhor. A2 CNN ka siguruar dhe planin e detyrave që u është shpërndar socialistëve për vendoret. Një prej detyrave që ngarkohen socialistët është mbrojtja e procesit, duke evidentuar rastet e veprimtarisë së opozitës jo parlamentare për pengimin e zgjedhësve për të marrë pjesë në votime, me presione apo kërcënime. Së dyti synohet të realizohet pjesëmarrja sa më e lartë në votime, jo më pak se 2.5% që është rritja e numrit të zgjedhësve krahasuar me 2 vjet më parë. Së treti të përcaktohen 2 prioritete kryesore për çdo bashki, nga ato që kanë dalë nga llogaridhënia në publik. Së katërti të merren masat për caktimin e anëtarëve të komisioneve të qendrave të votimit. E ndërsa mazhoranca ecën përpara me planet e saj, opozita thotë se do të ndalë zgjedhjet farse. Aksioni më i afër do të jetë protesta e pesëkombëtare më 25 maj. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve regjistroi 6 kandidatët e bindjes demokratike për garen e 30 qershorit. Partia Demokratike ka kundërshtuar regjistrimin e kandidatëve duke deklaruar se nuk plotësojnë kushtet, ndërsa përfaqësuesit e majorancës i sugjeruan demokratëve të ankimojnë në kolegj zgjedhor. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i dha dritën jeshile për të garuar në zgjedhjet vendore të 30 qershorit kandidatëve të bindjes demokratike. Por regjistrimi kaloi përmes debateve në mbledhje. Demokratët, të cilët nuk marrin pjesë në zgjedhje, thanë se bindja demokratike nuk plotëson kushtet për regjistrim. Si mund të zotroj mandat 6 muajt e fundit, kur vetë ka lindur për pak se 1 muaj? Është kontrasens logjik. Mazhoranca sfidoi duke i treguar rrugën e ankimimit në kolegjin zgjedhor. Në 3 momente ndryshme, siç lexova, ne kemi regjistruar 3 parti politike të cilat mbështeteshin nga kandidatë të cilët nuk e kishin marrë mandatin parlamentar si përfaqësues të kësaj partie që kishin garuar, por e kishin ndruar në momentin e rrugës. I sfidoj le ta godasin në kolegjin zgjedhor.
Kryetari i KQZ-s Klemen Dëzguri ishte i vetmi që votoi kundër për regjistrimin e kandidatëve. Ai kërkoi rikthimin e çështjes së mbështetjes së bindjes demokratike nga deputeti Lefter Koka për interpretim në kuvend. Lefter Koka është deputeti i kuvendit. Okej. Kush e kundërshton këtë fakt? Por qëllimi për cilën është lëshuar vërtetimi nuk më çon kurrë. Të paktën personalisht nuk më orienton dot që unë do duhet të votoj në funksion të një vendimarrje që administrata na e ka sjellë. Mes listës së kandidatëve që KQZ i miratoi bindjes demokratike është edhe rivali Erion Veliajt për Tiranën, Arben Skënderaj. Kandidati i bindjes demokratike në qarkun Lezhë, Salvador Kaçaj, ka njoftuar se është tërhequr nga gara për zgjedhjet e 30 qershorit. Ai u drejtua me një letër Komisionit Qendror të Zgjedhjeve vetëm një orë pasi institucioni zgjedhor e kishte regjistruar për të garuar në zgjedhje. Kaçaj saktëson në letrën e tij se nuk mund të shërbejë si fasade përpjekjes për të rikthyer në Shqipëri një regjim një-partjak të përzier me krimin. Gjithashtu për Kaçaj në zgjedhjet pa opozitën e vërtet, më 30 qershor do të ishin shkatrimtare për qytetarët e Lezhës dhe të gjithë Shqipërisë. Klima e tensionuar politike po frenon investimet në vend, si për marsit i kanë bërë apel liderëve të partive politike që të gjenjë një zgjidhje të menjëhershme pasi sipas tyre ndikimi është i dukshëm në të gjithë sektorët e ekonomisë së vendit. Situata politike në vend po dëmton ekonominë shqiptare. Forumi i dhomave të tregtisë dhe shoqatat e sipërmarrësve i kanë bërë apel klasës politike që të gjejë një zgjidhje për normalizimin e situatës, pasi sipas tyre kjo po frenon investimet vendase dhe të huaja. Ndikimi ka filluar të ndihet edhe në industrinë e turizmit, duke sjellë anulimin e rezervimeve për sezonin veror. Është shtuar hezitimi te konsumatori shqiptar, është shtuar hezitimi për të vijuar me investimet, si tek sipërmarrja vendase, ashtu edhe tek investitorët e huaj. Në këtë situatë të krijuar, më shumë nga të gjithë po cënohet sipërmarrja private. Edhe si sipërmarrës, ne që kemi investuar në hotele, shikojmë kancelime, shikojmë ulje të numrit të turistëve, vjet për shembull pati një dyndje shumë të madhe, si vjet nuk ka asnjë lloj lajmi. Destabiliteti politik, krahas hezitimit të investitorëve, ka sjellë një shkallë më të lartë informaliteti dhe mungesë të konkurrueshmërisë në treg. Lulzim Basha në një intervistë për BBC World deklaron se nuk beson në çeljen e negociatave në muajin qershor. Ky është një vendim i marrë tashmë, tha ai, duke ju referuar disa vendeve anëtare që nuk mendojnë se Shqipëria ka bërë mjaftueshëm në përmbushjen e kushteve për çeljen e negociatave. Raportet e Komisionit Evropian i quan të shoqërosura dhe jo pasqyrë të realitetit shqiptar. Opozita shqiptare po lufton edhe për këtë, për vlerat europiane, që Shqipëria të mos i bashkohet Bashkimit Evropian me gënjeshtra, fabrikime, zgjedhje të vjedhura dhe bashkëpunim me krimin e organizuar, deklaroi Basha në BBC World. Protestat e ai janë rezultati i zemërimit të thellë për shkak të krizës kushtetuese, politike, ekonomike dhe sociale. Nga ana e saj edhe Greqia e ka tashmë një qëndrim përkundrejt hapjes së negociatave Shqipëri-BE. Kryeministri Aleksis Tsipras deklaroi se Greqia mbështet çeljen e negociatave për Shqipërinë, por me kusht që të bëhet më shumë për minoritetin grek. Greqia do të mbështesë hapjen e negociatave për anëtarësimin e Shqipërisë në muajin qershor, por me një kusht. Tirana duhet të bëjë më shumë për të mbrojtur të drejtat e minoritetit grek, thot kryeministri Aleksis Tsipras për Financial Times. Në të kundërtën, paralajmëron ai, rruga drejt BE-s do të mbyllet. Ja kam shpjeguar kryeministrit Edi Rama se Tirana duhet të bëjë më shumë për të mbrojtur të drejtat e minoritetit grek, ose në të kundërtën rruga e vendit drejt Bashkimit Evropian do të mbyllet. Nëse Shqipëria i përmbush detyrimet se i përket të drejtave të njerëzit, Greqia dhe unë personalisht do ta mbështesim vendimin e mundshëm të qershorit që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut të nisin negociatat. Tsipras shton se do të ishte e padrejtë të rrezikojë anëtarësimin nëse do të jetë shënuar progres, ndërsa thekson se nuk i pëlqen të jap leksione apo të vendos kushte të ashpra për vendet aspirante. Tsipras shprehet se reformat në Ballkan kishin nevojë për nxitje. Popujt e Ballkanit kanë nevojë për nxitje sa i përket reformave. Është si shkopi dhe karrota. Ata kanë nevojë për karrota nëse gjithçka duket e errët. Tsipras pranoi vështirësitë arritjes së marrëveshjes me Maqedoninë e Veriut, duke thënë se çështja kishte të bënte jo vetëm me emrin, por edhe me historinë dhe identitetin.
serbe fiton në zgjedhjet në 4 komunat e veriut të Kosovës. Lideri i partisë që mbështetet nga Beogradi, Goran Rakic, tha se bojkoti i opozitës nuk rezultoi suksesshëm, ndërsa udhëheqësit e Kosovës e vënë theksin tek procesi i rregullt zgjedhor. Rezultatet paraprake të zgjedhjeve të së dielës për kryetarët e komunave në veriun e Kosovës rezultuan me fitoren e listës serbe në të 4 komunat: Mitrovica e Veriut, Zubin Potok, Leposavić dhe Zvečan. Subjekti politik i themeluar dhe mbështetur nga Beogradi u përball në këto zgjedhje me kandidatët e Partisë Demokratike të Kosovës dhe Lëvizjes Vetvendosje. Kryetari i listës serbe Goran Rakic shpalli fitoren në mesnatë, duke quajtur atë një fitore të popullit dhe shtetit serb. Shpallin fitoren e listës serbe, përkatësisht fitoren e popullit serb. Ajo që dua në fillim të them është se bojkoti i opozitës nuk ka patur sukses. Lista serbe ka fituar mbi 90% të votave në 4 komunat veriore. Faleminderit shtetit të Serbisë, Marko Gjuriqit, Aleksandar Vučićit, qeverisë së Serbisë për apelin që i kanë bërë popullit serb për unitet. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i përcolli urimet përmes telefonit dhe vlerësoi se zgjedhjet e së dielës ishin konfirmimi më i mirë për unitetin politik të serbëve rreth interesave kombëtare dhe shtetërore të Serbisë. Ndërkaq udhëheqësit politik të Kosovës e vënë theksin tek procesi i rregullt dhe pa incidente. Kryeministri Ramush Haradinaj vlerësoi pjekurinë e qytetarëve, që siç tha votuan pa ndonjë incident, ndërsa kryetari i Parlamentit dhe Partisë Demokratike Kadri Veseli tha se zgjedhjet konfirmuan sovranitetin institucional dhe territorial të Kosovës. Sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në votime morën pjesë 24.600 persona nga rreth 58.000 të regjistruar. Të 4 komunat serbe janë pa kryetar që nga 27 nëntori i vitit të kaluar, kur ish-kryetarët dhanë tërheqje në shenjë proteste ndaj vendimit të qeverisë së Kosovës për të vendosur tarifa prej 100% ndaj mallrave serbe. Dhe çfarë pritet të ndodh pas zgjedhjeve në 4 komunat veriore të Mitrovicës, por pak edhe për aktualitetin politik në Prishtinë, do të ndaj një bisedë në studio me zotin Bekim Çollaku, shef i kabinetit të presidentit të Kosovës, zoti Thaçi. Kënaqësi që u kam në studio. Gjithashtu. E nisa pikërisht me pyetjen çfarë ndodh pas zgjedhjeve dhe pas triumfit të listës serbe në 4 komuna veriore të Mitrovicës. Çfarë do të thotë për lidershipin e Kosovës fitoria e kandidatit që mbështetet nga Beogradi? Faktikisht këtu nuk ka asgjë të jashtëzakonshme, përveç faktit që kemi pasur zgjedhje të jashtëzakonshme në këto 4 komuna, për shkak se të 4 kryetarët e këtyre 4 komunave kishin dhënë ndorëheqje nga postet e tyre dhe kushtetuta e parashë që në raste të tilla nuk ka rrugë tjetër ligjore juridike përveç se të mbashin zgjedhje të jashtëzakonshme. Rezultati është i ditur, pavarësisht faktit që kandidatët që janë zgjedhur janë të përkrahur nga Beogradi, ata janë shtetas të Republikës së Kosovës dhe ajo çfarë mund të teksohet nga ky proces zgjedhor në këto 4 komuna në pjesën veriore të Kosovës është fakti që si herën e kaluar, ashtu edhe kësaj here këto zgjedhje janë mbajtur në përputhje me legjislacionin e Republikës së Kosovës dhe ky mund të them që është progresi i vet, ndërsa gjithçka tjetër ka qenë e njohur paraprakisht. Megjithatë, zoti Çollaku, cili është në parim raporti i ekzekutivit të Kosovës me këto komuna, që Beogradi tenton t'i quaj praktikisht serbe dhe dirigjohen prej andej? Fatkeqësisht, realitetin e 4 komunat në veri të Kosovës është mjaft i hidhur, pavarësisht progresit të madh që ka ndodhur, sidomos që nga nënshkrimi i marrëveshjes së Brukselit në vitin 2013. Pavarësisht faktit se kemi pasur një shkrirje të strukturave të sigurisë që janë quajtur si struktura paralele të Serbisë në këto 4 komuna, përsëri pushteti qendror i autoritetet të Kosovës, po dhe ai që mbikëqyr autoritetet komunale, nuk është në nivelin as pak të kënaqshëm dhe në këtë aspekt mbetet shumë për të bërë. Mirëpo, i mbetet punë e madhe të qeverisë, institucioneve qendrore të Republikës së Kosovës, që në çdo pore të jetës në veritë e vendit të ashtrinë autoritetin e tyre në përputhje me legjislacionin dhe në përputhje me rregullat dhe ligjet që kemi në fuqi. Mirëpo, për momentin situata është larg asaj që mund të konsiderohet sadopak e kënaqshme. Ata besojnë, kur them ata, lista serbe, besojnë se pas zgjedhjeve është momenti më i mirë për të eliminuar taksën dhe platformën për dialogun.
Cili është qëndrimi i zotit Thaçi nëse ka një të tillë, pasi qëndrimin e zotit Haradinaj e kemi dëgjuar, e dim cili. Këto janë deklarata thjeshta politike, zgjedhjet që kanë ndodhur në 4 komunat në veri të Kosovës janë zgjedhje të nivelit lokal dhe nuk kanë asgjë të bëjnë me nivelin qendror, pavarësisht që lideret lokale atje kanë edhe hisin e tyre në Parlamentin e Republikës së Kosovës. Mirë po, zgjedhjet në veri të vendit nuk kanë asgjë të përbashkët me taksën që është vendosur në mënyrë legjitime nga qeveria e Republikës së Kosovës dhe si e tillë duhet të mbetet në fuqi. Për aq kohë sa Serbia nuk ndryshon qasjen e saj anti-evropiane dhe anti-civilizuese në raport me shtetin dhe qytetarët e Republikës së Kosovës. Pra nuk pres ndonjë momentum të ri në nivelin qendror, nuk pres që lista serbe papritur do të fillojë të sillet në mënyrë racionale dhe në mënyrë kushtetuese brenda kuvendit dhe qeverisë së Republikës së Kosovës, sepse ata mbesin edhe me tutjet e dëgjuar nga qeveria e Serbisë dhe një situatë e tillë fatkeqësisht do ta kemi për aq kohë sa nuk kemi një marrëveshje përfundimtare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Dhe përpos këtyre zhvillimeve, zotit Shollaku, duke sigur ka patur një vëmendje të shtuar mbi marrëdhëniet e politikës së brendshme në Kosovë, kryesisht pas samitit të Berlinit, por pse jo edhe pas samitit të Brdo-Briunit mbajtur në Tiranë rreth 2 javë më parë. Çfarë ka ndryshuar samiti i Berlinit në politikën e Kosovës? Të paktën jo në atë çka duket nga mediat, por edhe kjo nuk ka lënë pak vend për diskutim. Të them të drejtën, përveç se e ka arritur numrin e deklaratave të ndryshme që vijnë nga subjekte të ndryshme parlamentare, asgjë tjetër nuk ka ndryshuar, sepse faktikisht ky samit, që ka qenë një samit jo formal, duhet ta dimë të gjithë, ka pasur një qëllim të vetëm, që të mbledhë shtetet e Ballkanit Perëndimor, të cilat janë aspirante për antarësim me Bashkimin Evropian, dhe njëkohësisht matë pulsin edhe ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, se si qëndron situata në relacion me dialogun për normalizim të marrëdhënieve. Ndoshta në këtë aspekt e ka arritur efektin e vet, sepse pjesëmarrësit dhe nikoqirët e këtij samiti jo formal e kanë kuptuar se sa i vështirë është procesi i dialogimit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe me siguri që për këtë do të reflektojnë dhe ne presim që këto reflektime dhe këto mësime të nxjerrin dhe të zbatojnë ose të vënë në praktikë gjatë samitit të ardhshëm të Parisit. Që mbahet në Paris. Megjithatë, nëse flasim më konkretisht, cili është raporti sot mes kryeministrit Haradinaj dhe presidentit Thaçi, pra për të mos e lënë në terma institucional president, kryeministri, por meqense janë të dy lider të Kosovës? Nëse vërtet ekziston një kurreshti e tillë tek teleshikuesit tuaj, unë mund ta them që raporti është shumë korrekt dhe mbi gjithçka tjetër bazohet në bashkëpunimin institucional, dhe mendoj që kjo është premisa për një bashkëpunim racional dhe normal ndërmjet presidentit dhe kryeministit. Mirë po, në shumë çështje kanë mendim të përbashkët, në disa aspekte apo në disa çështje të caktuara kanë dallimet e tyre, mirë po mendoj që kjo është një gjë shumë e shëndoshë dhe krejtësisht normale për zhvillimet politike në Kosovë. Dhe po sa për marrëdhënien mes zotit Thaçi dhe zotit Haradinaj është diskutuar shumë, kryesisht pas samitit Berlinit, edhe për rolin e kryeministrit shqiptar në çështjen e kufimeve, por edhe për taksën. Është folur gjatë samitit Berlinit për ndërhyrje apo influencë të shefit qeverisë shqiptare në marrëdhëniet mes Serbisë apo Kosovës, apo qoftë edhe në marrëdhëniet mes Bashkimit Evropian dhe Kosovës? Egzagerim dhe spekulim i qartë, kryeministri i Shqipërisë, zoti Edi Rama, në këtë samit, po edhe në takime tjera ku kam qenë personalisht i pranishëm, si zakonisht një pjesë të fjalimit e tij, përveç që i kushtohet si gjithmonë prioritetet e Shqipërisë, një pjesë të fjalimit e tij e ndan edhe për të treguar se është mbështetës i madh i Republikës së Kosovës, kur është në pyetje integrimi evropian i Kosovës, kur është në pyetje liberalizimi i vizave për Kosovën, mirë po nuk ndërhyn në punë të brendshme të institucioneve të Republikës së Kosovës. Një gjë e tillë nuk e ka bërë as në takimin e fundit në Berlin. Përkundrazi, ne si gjithmonë marrim këshillat e mira nga Shqipëria, mirë po kur është puna për vendimarrja është sovrane dhe i takon vetëm institucioneve shtetërore të Republikës së Kosovës. Dhe një pyetje fundit, meqense ju e përmendët edhe pak më herët, cilat janë pritshmëritë nga samiti i Parisit, atje ku do të jetë vetëm Kosova dhe Serbia, nuk do të ketë as Shqipëri dhe as vende të tjera të bëhes. Është qartë, edhe këtu na mban edhe shpresa e madhe që në këtë samit, në këtë takim të dy do të kemi diçka konkrete, sepse të kemi diçka simbolike ose përsëritjet e Berlinit nuk do të ishte një gjë e mirë as për vetë nikoqirët që organizojnë këtë takim. Prandaj nga tani deri në kohën kur do të bëhet takimi i radhës, unë mendoj që do të kemi përpjekje serioze nga Gjermania dhe nga Franca, dhe këto përpjekje do të shkojnë në Beograd dhe në Prishtinë
për të parë se çfarë është e mundur të arrihet saktësisht në këtë summit. Nuk pres përsëri ndonjë mrekulli, mirë po së paku pres që të dy palët të përfshira në procesin e dialogut të gjejnë mënyrën e duhur, mënyrën adekuate që të kalojnë pengesat aktuale dhe të rikthehen në tavolinën e bisedimit për të vazhduar me këtë proces kaq të vështirë. Si është pritur deklarata e zotit Haradinaj? Thash ishte pyetja në fundit në fakt, por si është pritur deklarata e zotit Haradinaj që nuk do të lejojmë që zonja Mogherini, shefja për diplomacinë në Bashkimin Evropian, të jetë më ndërmjetësuese dialogut mes Kosovës dhe Serbisë? Është deklaratë tepër jo serioze se zoti Haradinaj nuk vendos kush është ndërmjetësuesi zyrtar i këtyre negociatave dhe për mendimin tim është papjekuri politike të bësh një deklaratë e tillë. Bashkimi Evropian është ndërmjetësuesi vetëm zyrtar i këtyre negociatave deri në këtë moment dhe do të vazhdojë i tillë edhe pas takimit të Parisit. Faleminderit zoti Çollaku që ishit me mua në studion e Ditarit. Ishte kënaqësi, faleminderit juve. Dalemi tek të tjera zhvillime, një raport i publikuar nga Nisma Globale kundër krimit të organizuar identifikon disa nga qytetet e Shqipërisë ku veprojnë disa grupe kriminale të rrezikshme. Sipas raportit, Shqipëria ka gjithashtu pika hyrje të rëndësishme për trafikun e lëndëve narkotike që vijnë nga Amerika Latine e më pas shpërndahen në Bashkimin Evropian. Një raport i ri nga Nisma Globale kundër krimit të organizuar identifikon vendet në Ballkan të cilat janë pika kryesore për grupet e krimit të organizuar, të përfshira në trafikun e drogës, armëve dhe njerëzve. Për Shqipërinë, raporti thot se vendi ka pika hyrje të rëndësishme për kokainën që vjen në Europë nga Amerika Latine me dërgesa kontenierësh në portin e Durrësit, të cilat më pas shpërndahen përmes Kosovës, Serbisë dhe Bosnjës drejt Europës qendrore. Në raport përmenden dhe disa nga qytetet ku vepron krimi organizuar. Sipas tij, Kurbini dhe Lezhë janë zona problematike të krimit të organizuar në Shqipëri. Në raport përmendet dhe fshati Fushkuqe i cili ndodhet në bregdetin e Adriatikut. Kjo e bën këtë krahin një vend ideal për trafikimin e drogës drejt Italisë, ndërsa në vitin 2014 u zbulua një laborator droge. Zona e Lezhës ka dalje në Adriatik duke përfshirë dhe portin e Shëngjinit. Sipas raportit, grupet kriminale nga Lezhë kanë qenë aktive në trafikimin e qenieve njerëzore, trafikimin e drogës dhe shitjen e armëve. Për kryeqytetin Tiranën, raporti shprehet se ka qenë qendra e veprimtarisë disa prej grupeve kriminale më të rrezikshme në Shqipëri. Kërcënimi që vjen nga këto grupe ka rënë disi, por megjithatë ka akoma disa grupe që vazhdojnë të jenë aktive në këtë qytet. Ato funksionojnë më shumë si mbështetje për aktivitete kriminale jashtë vendit, kryesisht në Bashkimin Evropian. Sipas raportit, Tirana gjithashtu konsiderohet si një pikë takimi dhe kontakti, ku grupet kriminale nga zonat të tjera të vendit takohen për të krijuar lidhje me njëri tjetrin, apo me zyrtar nga qeveria dhe forcat e ruajtjes së rendit. Në fund, Elbasani, sipas raportit, është baza e 2 prej grupeve kriminale më të fuqishme në Shqipëri, dhe që të dyja bandat janë të përfshira në trafikun e kokainës drejt Evropës Perëndimore dhe Mbretërisë së Bashkuar. Klement Çala, një nga ideatorët e supergrabitjes së Rinasit më 9 prill, vijon të jetë narrativ. Fillimisht policia nuk kishte informacione mbi përfshirjen e 32 vjeçarit në grabitje, por prania e bashkëshortes së tij në Institutin e Mjekësisë Ligjore një ditë pas ngjarjes çoi blut në lidhjet e grupit të grabitësve. Supergrabitja e Rinasit ka mbetur ende e pasbardhur plotësisht, kjo për shkak se paratë ende nuk janë gjetur, por dhe për faktin se një prej të dyshuarve kryesor, Klement Çala, nuk është arrestuar. I dyshuar si një ndër ideatorët e 9 prillit për 32 vjeçari nga Elbasani nuk ka informacione për vendodhjen e tij, ndërsa foto vijon të qëndroi si një nga të shumë kërkuarit me kartel të kuqe në Interpol. Fillimisht policia nuk kishte informacione mbi përfshirjen e të riut në supergrabitje, por një ditë pas ngjarjes ishte bashkëshortja e tij ajo që indirekt bëri blut të dyshojnë. Në një kohë që për vrasjen e Admir Muratajt mediat flisnin për një 32 vjeçar të vrarë në shkëmbimin e zjarrit me policin, bashkëshortja e Klementit, Sultane Çala, u paraqit në drejtorinë e policisë së Tiranës, por dhe në Institutin e Mjekësisë Ligjore, kjo për shkak se mendonte se Çala mund të kishte mbetur i vrarë. Të gjendur përballë kësaj situate, agent të policisë dyshuan në përfshirjen e 32 vjeçarit, ndërsa survejuan për disa ditë bashkëshorten e Klementit.
Pas arrestimit të Alkon Bengasit dhe dëshmisë së tij që Çala ishte i përfshirë e përforcoi më shumë dhe deklarata e dhënë në policie bashkëshortes së tij. Burime pranë uniformave blu thanë se Sultane Çala ka thënë parahetuesve se herën e fundit që ka parë Klementin ka qenë data 9 prill, pikërisht ditën e supergrabitjes. Sipas saj, 32 vjeçari kishte dalë nga shtëpia në orën 9 të mëngjesit për të mos u kthyer më. Pas publikimit në media të pamjeve ku sekretari organizativi i Partisë Demokratike Said Dollapi rrihet nga forcat e FNSH-s, Prokuroria e Tiranës nisi hetimet për 8 prej efektivëve. Në hetim janë edhe disa nga organizatorët e protestës së 11 majit për dhunën ndaj institucioneve. Prokuroria e Tiranës merr në hetim 8 punonjës të forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Shkank për këtë hetim u bën pamjet filmike të shfaqura në media mbrëmjen e 11 majit në fund të protestës së thirrur nga opozita. Në procedimin penal të hapur nga Prokuroria e Tiranës, përshkruhet momenti i dhunimit të sekretarit organizativ në Partinë Demokratike, Said Dollapaj, i cili pas asaj nate është shoqëruar në polici dhe më pas në spitalin e traumës me plag. Nga këshyrja e pamjeve vjet re një person civil, identifikuar si shtetasi Said Dollapi, i cili komunikon me një punonjës policie dhe më tej shkëputet nga punonjësi i policisë dhe fillon të vrapojë. Pasi bën disa metra me vrap rrëzohet në rrugë. Më tej vërehet se një grup punonjësish të policisë të veshur me pajisjet mbrojtëse afrohen me vrap drejt Said Dollapit tashmë i rrëzuar dhe e godasin me shkop gome disa herë. Pas këtij momenti, Said Dollapi ngrihet në këmbi, shoqëruar me një grup 7-8 punonjës policie të repartit FNSH. Protesta 11 majit është konsideruar dhe si protesta më e dhunshme. Në këtë procedim janë marrë 80 persona, nga këta 50 arrestuar në akuzë dhe 30 të hetuar në gjendje të lirë. Jashtë këtij hetimi nuk do të qëndrojnë as ish deputetët Gazmend Bardhi, Flamur Noka dhe Gent Strazimiri. Ndaj tyre prokurorët kanë nisur një procedim penal, duke pretenduar se kanë shkelur nenin 262 të kodit penal. Ata janë marrë në hetim për akuzën e organizimit dhe pjesëmarrjes në grumbullime e manifestimet palishme, nen i cili parashikon dënimin me gjop deri në 2 vite burgim. Në 10 javë proces mësimor, oficerët e sigurisë në shkolla kanë parandaluar 80 konflikte që mund të kishin sjellë pasoja. Në Komisionin e Sigurisë u diskutuan rezultatet e këtij projekti që ka njohur ecuri pasi nga 15 oficerë që ishin vitin e kaluar, tashmë numërohen 83 të tillë. Sot askush prej të dyve nuk është ministër dhe rezultatet e marrëveshjes për oficerët e sigurisë brenda shkollave i publikuan në Komisionin e Sigurisë dy zëvendës ministret përkatëse. Kreu i Akademisë së Sigurisë u shpjegonte detyrat asaj kohe 15 oficerëve të parë që po trajnoheshin. Jeni atje për të dhënë ndihmën, dhe ndihma është që të parandaloni që ne mos kemi kriminale. Nga 15 ekspertë që nisën punën nga marsi i vitit kaluar, numri i tyre ka arritur në 83 specialistë, të cilët janë shpërndarë në 150 shkolla të vendit. Zëvendës ministrja Kuko shpjegoi nevojën për këta ekspertë. Ajo që po mbrej ishte që rojet e shkollës nuk e plotësonin mjaftueshëm nevojën e shkollës për siguri, sepse ishin vetëm për pjesën e perimetrit të jashtëm. Ajo që na duhej ishte pjesa parandaluese. Kurse zëvendës ministrja tjetër Axhiu saktësoi rezultatet. Janë parandaluar 80 raste në plot 10 javë në 15 shkolla të mesme. Dhe një pjesë e mirë e tematikave lidheshin me konflikte verbale dhe fizike nxënës-nxënës, konflikte verbale nxënës-mësues, hyrje të paautorizuara në territorin e shkollës, konsum duhani apo lëndësh narkotike në ambientet e shkollës apo në perimetrin e saj, akuzime hapje në një profilit të rrem në rrjetet sociale në emër të një nxënësi apo nxënëse. Nisur nga kjo eksperiencë, pritet që policia të rrisë bashkëpunimin me institucionet arsimore për të rritur më tej sigurinë e nxënësve. Kontrolli i lartë i shtetit deklaron se dëmi ekonomik nga institucionet gjatë vitit 2018 arriti në 193 milion euro. Gjithashtu, sipas këtij institucioni, problem mbeten planifikimi të ardhurave dhe kostot e fshehura në borxhin publik. Institucionet shtetërore kanë shkaktuar një dëm ekonomik prej 24.1 miliard lekësh,
apo rreth 193 milion eurosh ndaj financave publike për vitin 2018. Sipas raportit vjetor të kontrollit të lartë të shtetit, parregullësitë dhe shkeljet financiare janë shumë të larta, ndërsa dëmi ka prirje negative duke u rritur vitet e fundit. Këtij dëmi bashkangjiten edhe shkeljet e disiplinës financiare në fushën e të ardhurave dhe shpenzimeve jo me eficiencë, që arritën në 1.5 miliard euro. Për të gjitha këto dëme, KLSH ka kryer 41 kallëzime kundrejt 122 punonjësve të administratës, prej të cilëve 33 titullar institucionesh dhe 26 në punës të nivelit drejtues. Veprat penale për të cilat akuzohen këta punonjës të shtetit janë shpërdorimi i detyrës, shkelja e barazisë në tendera, si dhe falsifikim dokumentesh. Institucioni vlerëson si shumë problematike detyrimet e prapambetura, të cilat e rrisin nivelin real të borxhit publik në 72% të prodhimit të brendshëm bruto, shumë larg objektivit dhe deklaratave të qeverisë prej 65.5%. KLSH deklaron se qeveria vijon me një planifikim shumë optimist të ardhurave fiskale dhe deficitit buxhetor, teksa buxheti rrezikohet edhe nga shpenzimet për kontratat e partneritetit publik-privat, deficiti i skemës së pensioneve dhe vendimet gjyqësore. Minatorët u mblodhen përsëri sot përpara kryesisë së Kuvendit për të kërkuar statusin e posaçëm. Mazhoranca në mbledhjen e grupit të saj parlamentar vendosi të kalojë për shqyrtim me procedurë të përshpejtuar trajtimin e tyre suplementar. Pavarësisht kësaj, nuk mungoi reagimi i tyre i revoltuar. Pak ditë larg fushatës elektorale, socialistët duket sigur po dëgjojnë zërin e protestës së minatorëve. Burimet i thanë dy CNN se në mbledhjen e grupit, mazhoranca ka vendosur që të kalojë me procedurë të përshpejtuar brenda javës, trajtimin suplementar për minatorët. Këta të fundit protestën e tyre të përjavshme spostuan nga kryeministria në hyrje të kryesisë së Kuvendit. Në përfundim të grupit, ish ministri infrastrukturës dhe energjisë Damian Gjiknuri duket që t'ia përcjell këtë lajm i pari. Protestuesit e pritën me thirrje fyese në kor. Ndërsa i pyetur nga dy CNN, ish numër 1 i energjisë refuzoi të komentojë. Përballë heshtjes së ministrit, zëri minatorëve dominonte daljen kryesore të kryesisë. I ministrit shohën përgjegjëse të minatorëve. Pra ne e ka fakun, është hilja më është tradhtari i minatorëve. Ligji për trajtimin financiar suplementar të punonjësve që kanë punuar në minjera në nën tokë, të punonjësve të industrisë së naftës e të gazit dhe të punonjësve që kanë punuar në metalurgji, pritet të votojë të njëjtën në seancën parlamentare. Do të vendosemi në këto momente në Shkodër, aty ku kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha po mban një fjalë në ceremoninë e inaugurimit të memorialit të viktimave të regjimit komunist. Ndjekim për pak çaste live. Kaq prekës, por dhe kaq domethënës, jo vetëm për historinë, por dhe për të sotmen dhe për të nesërmen e Shkodrës, e të mbarë Shqipërisë, e të gjithë shqiptarëve në veçanti të brezave që vinë. Ju falenderoj nga zemra për ftesën që mbët pjesë të këtij aktiviteti. Ndonse kryetarja e bashkisë dhe mikprisit e tjerë i bën falenderimet, edhe unë duhet ju shpreh mirënjohje të thellë atyre që kanë ardhur nga larg. Drejtuesës së Institutit të Krimeve të Komunizmit në Gjermani dhe 20 miqve gjermanë që na bashkohen në këtë ngjarje të veçantë. Kontribuzve për arritjen e kësaj vepre kaq prekse, për cilën dua të ftoj të gjithë qytetarët e vendit tim, e në veçanti të rinj dhe fëmijë të gjejnë kohën një ditë të vinë në Shkodër dhe ta shohin nga afër, sepse rrallëherë bashkohen në një vepër arti, mendimi, emocioni, kaq bukur sa në këtë vepër që inauguruam sot. Në veçanti dua të falenderoj ata që kanë kontribuar nga larg, i shoh janë trashëtuar dhe këtu konferencën e peshkopëve katolik të Shtetit Bashkuar të Amerikës, Arqipeshkrinë Metropolitane, Renovabis, Paqe dhe Drejtësi, Luiq Bilën dhe bashkëpunëtorët e tij, natyrisht shoqatën e përndjekur politik, zotin Dragna dhe gjithë shoqatat e tjera, dhe padyshim Bashkinë e Shkodrës, kryetaren Voltan Ademi, po dhe ish kryetarin Lorenz Luka, duke qenë se puna nisi edhe më herët, dhe Këshillin Bashkiak të Shkodrës. Mirënjohje për gjithë ata që kanë kontribuar përmes ideve, pasionit, por dhe donacioneve për ta bërë këtë të mundur. Mirënjohje të veçantë për klerin që ndodhet i përfaqësuar sot, krah për krah, siç është gjithmonë kudo në Shqipëri, në veçanti këtu në Shkodër, për hoxhallarët, për priftërinjt, për murgjit,
të cilët po kështu i dhanë dimensionin hyjnor kësaj ceremonie me lutjen që bën menjëherë pas zbulimit dhe inaugurimit të monumentit. Zonja dhe zotëri, unë jam këtu si kryetari i Partisë Demokratike. Ndaj, dua t'ju them spari se vi këtu me vetdijen e plot të peshës dhe të përgjegjësisë që kam unë dhe partia ime. I vetëdijshëm se gjithçka që është arritur në raport me borxhin e pashlyeshëm të mirënjohjes kombëtare, morale ndaj të përndjekurve politik, familjarëve dhe pasardhësve të tyre, është merit e Partisë Demokratike dhe gjithçka që nuk është arritur është përgjegjësi. Ishim live me fjalën e zotit Basha në Shkodër. Pas një krize të zgjatur në institucionin më të lartë të shkencës dhe presioneve të vazhdueshme nga politika për reformim, 24 maj Akademia e Shkencave zhvillon zgjedhjet për kreun e ri. Skënder Gjinushi, që është kandidati vetëm në garë, sqaroi se ka ngrirë të gjitha funksionet politike dhe pret zbatimin e reformës që mban autorsinë e tij. Me zotin Gjinushi bisedoi Ornela Joti. Socialdemokrati Skënder Gjinushi ngrin të gjitha funksionet politike për Akademinë e Shkencave. Pas hartimit të reformës për shkencën, ai është kandidati vetëm për drejtimin e akademisë. 4 ditë para zgjedhjeve për kreun e ri të këtij institucioni, Skënder Gjinushi thotë se ka hequr dorë nga politika dhe se reforma e tij synon një akademi të pavarur. Kjo është shoqëruar me një ngrirje të funksioneve si kryetari i PSD-s dhe me një depozitim, dhënie dorëheqje si kryetari i PSD-s dhe ngrirje me njëshme e funksioneve. E para gjë që ka bërë reforma e drejtuar prej nesh është depolitizimi. Dhe ata që kanë përshëndet politizimin, atëre flasin tani për politizim në ana jonë. Por çfarë do sjellë reforma Gjinushi në Akademinë e Shkencave? Fillon që nga pranimet e reja, që është shumë e rëndësishme, 15 pranimet e reja në 2 vjet. E dyta futet koncepti statusi antarit korespondent. Dhe institute prestigjioze mund të jenë dhe pranë Akademisë Shkencave, po këto lihen që të vendoset sipas kohës, kthehen të drejtat për 1/3 e antarëve që ishin privuar në mënyrë të padrejtë. Skënder Gjinushi nuk ndihet keq për faktin që është i vetëm në garën e 24 majit, madje mungesën e rivalëve në zgjedhje e interpreton si mbështetje në masë nga akademikët. Ka një unitet jo ndaj emrit persone, po ndaj reformës. Gjinushi reagon edhe ndaj sulmeve të vazhdueshme të akademikut Artan Fuga, ndërsa tregon pse nuk u mor parasysh modeli i tij. Përveç që gjithë pjesa që quhet projekt ligja platform është e papërpunuar, është e pavotueshme, kërkohet të rikthehet reforma dështuar e 2008-s. Pas një ngërçi të zgjatur në Akademinë e Shkencave, në 24 maj asambleja e saj, e legjitimuar tashmë me vendim gjyqësor, do të zgjedhë kryetarin e ri me shumicë absolute votash. Shtohet frika për një përballje ushtarake mes Washingtonit dhe Teheranit. Presidenti amerikan Donald Trump paralajmëron se një luftë me Shtetet e Bashkuara do të shënonte fundin zyrtar të Iranit. Presidenti amerikan Donald Trump përshkallëzon retorikën kundër Iranit, duke paralajmëruar se një luftë me Shtetet e Bashkuara do të shënonte fundin zyrtar të vendit islamik. Nëse Irani kërkon luftë, ky do të jetë fundi zyrtar për të, kur mos si kërcënon Shtetet e Bashkuara. Shtetet e Bashkuara pozicionuan luftanie dhe avion të tjerë në rajonin e Gjirit Persik gjatë ditëve të fundit, por paralajmërimi i Trump në Twitter shënon një ndryshim të tonit, pas përpjekjeve për të përjashtuar mundësinë e konfliktit ushtarak. Gjatë një interviste për Fox News të dielën, presidenti u zotua se nuk do ta lejonte Iranin të krijonte armë bërthamore, por tha se nuk e donte konfliktin. Thjesht nuk dua që të kenë armë bërthamore e të na kërcënojnë. Unë nuk jam dikush që e do luftën, pasi kjo dëmton ekonomitë dhe më e rëndësishmja vret njerëz, por ne nuk mund të lejojmë që Irani të ndërtojë armë bërthamore. Edhe Irani zbuti retorikën gjatë fundjavës duke thënë se nuk kërkonte luftë. Zyrtarë në Washington po shqyrtojnë të dhënat e inteligjencës për të përcaktuar nëse Irani apo milicit që e mbështesin po planifikojnë sulme ndaj aseteve amerikane.
apo nëse po vepron për të mbrojtur nga aksionet të mundshme të Shteteve të Bashkuara. Ndërkohë Irani kundër përgjigjet kërcënimit të fortë të presidentit amerikan, duke thënë se thirrjet e tij për genocid nuk do t'i japin fund vendit. Ministri i Jashtëm Javad Zarif paralajmëroi kreun e shtëpisë bardhë që të mos kërcënojë Iranin dhe këshilloi atë të shikojë historinë. Iranianët kanë qëndruar të fortë për mijëra vjeçar, ndërsa agresorët janë zhdukur të gjithë. Provo respektin, funksionon, u shpreh Zarif. Ndër të tjera, i tha se pas këtij kërcënimi qëndron këshilltari Trump për sigurinë kombëtare John Bolton, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu dhe princi i kurorës saudite Mohammed bin Salman. Futbollistët e klubit me origjinë shqiptare të Luginës së Preshevës janë bërë pre e dhunës në ndeshjen e fundit e skuadrës së Levosojës në ligat inferiore të kampionatit serb. Klubi shqiptar ka denoncuar këtë ngjarje ku shumë nga lojtarët e Luginës mbetën të lënduar nga sulmi fizik i skuadrës vendase gjatë ndeshjes. Shkak është bërë origjina shqiptare e klubit që është ofenduar gjithashtu për gjatë 90 minutave nga të pranishmit në shkallët e stadiumit. Skuadra e Luginës kërkon drejtësi tek autoritetet përkatëse për këtë ngjarje, ndërsa thekson se të drejtat e futbollistëve shqiptar në këtë aktivitet janë të mjerueshme. Cristiano Ronaldo nuk dëshiron që në krye të stolit të Juventus të ulet Antonio Conte, ylli i kampionëve të Italisë, ka gjithashtu alternativat e tij për emrin e duhur që duhet të drejtojë zonjën e vjetër. Juventus është në tratativa intensive për emra të ndryshëm në krye të stolit me largimin e Massimiliano Allegrit. Një nga alternativat e mundshme kohët e fundit është Antonio Conte, por ky i fundit shihet larg Torinos ditë pas dite. Jo vetëm Andrea Agnelli, pasi tek Juventus, tekniku italian nuk preferohet as nga ylli i skuadrës Cristiano Ronaldo. Kjo është kuptuar në konferencën e fundit të Allegrit, teksa portugezi ka tundur kokën në shenjë mohimi në momentin që është pyetur nëse do të dëshironte të drejtohej pikërisht nga Antonio Conte në të ardhmen. 5 herë fituesi i topit të ardhmë madje ka shprehur edhe kandidatët që sipas tij janë të duhurit për Juventus. Ronaldo preferon një mes Carlo Ancelottit dhe Jose Mourinhos, por ky i fundit nuk dëshirohet nga tifozët e për më tepër as nga krerët e klubit. Megjithatë, presidenti Agnelli po i shqyrton me vëmendje idetë e portugezit si një ekspert i sukseseve në Evropë. Antonio Conte mbetet sërish më pranë stolit të Inter, ndërsa orët e fundit tek zonja e vjetër qarkullojnë edhe emrat e Maurizio Sarrit, që mund të transferohet në Torino së bashku me Higuain apo Simone Inzaghi, i sapo shpallur kampion i kupës me Lazion. Pak ditë nga nisja zyrtarisht e merkatos verore, Kylian Mbappé, ylli i Paris Saint-Germain, ka ngjallur frikë në radhët e parisianëve me fjalët e tij më të fundit. Mendoj se ka ardhur koha për të marrë më shumë përgjegjësi. Do të më pëlqente të ishin tek Paris, por pse jo, edhe në një projekt të ri, është shprehur Mbappé për mediat franceze, duke lëshuar alarmin te kampionët e vendit, njëkohësisht duke bërë të ndërrojnë tifozët e Realit Madridit. Një sinjal i qartë për drejtuesit e klubit se mes një sulmuesi francez dhe Neymar do të jetë i tepërt sezonin e ardhshëm. Tanja Porja na njeh në vijim me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Mirëmbrëma të nderuar shikues e A2CNN, le të njihemi kushtet e motit për orën e vijim dhe ditën e nesërme. Pritet një përmirësim gradual i kushteve të motit gjatë orëve të natës, megjithatë nesër paraditja do të vijojë me shira të dobët, kjo në zonat veri perëndimore dhe vetëm shira të izoluar do ketë në pjesën tjetër të territorit shqiptar, ndërkohë orët e pasdites sjellin gradualisht kthjellime në pjesën më të madhe të territorit shqiptar, megjithatë në zonat veri perëndimore mbeten prezente vranësira dhe shira të dobët dhe të izoluar. Për sa i përket tablos termike, temperatura do të ulen nesër me 2 gradë në mëngjes, por edhe në orët e mesditës, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale në rang territori të luhaten nga 5-6 vlera më e ulët në Verilindje, në 7 gradë vlera më e ulët në zonat juglindore, ndërkohë presim që mesdita të shënojë 24 deri 25 gradë Celsius. Ndërkohë, tabloja e kontinentit evropian për ditën e nesërme do të ruaj pak a shumë të njëjtën situatë sinoptike, ku reshjet do të lokalizohen sërish në zonat qendrore dhe kryesisht në zonën e Alpeve. Megjithatë, më pak reshje do të ketë juglindja e Europës për ditën e nesërme. Kthjellime dhe vranësira të herpashershme dominojnë nesër pjesën më të madhe të kontinentit evropian. Për sa i përket temperaturave nesër, ato do të ruajnë thuajse të njëjtat vlera konstante në pjesën më të madhe të kontinentit evropian, duke bërë që të ruajnë maksimumet prej 30 gradë Celsius në juglindje deri në 27 gradë Celsius në verilindjet e Europës,
vijon rënja e temperaturave në pjesën më të madhe të kontinentit dhe kryesisht në Europën perëndimore si edhe pjesërisht në zonat e Mesdheut. Ky është informacioni për ditën e nesërme këtu në A2CNN. Bashkë mirupafshim. E tu kemi ardhur në fund të kësaj hapësire informative, ju kujtoj edhe një herë zhvillimet më kryesore të ditës. Socialistët nisin zyrtarisht fushatën më 31 maj, Rama porosi grupit denonconi çdo që prek zgjedhjet. Basha nga Londra e sulmon Brukselin, raportet për Shqipërinë të shoqërosura dhe larg realitetit. Sipërmarrësit kërkesë politikës zgjidhni krizën, po frenon ekonominë dhe investimet e huaja në vend. 193 milion euro rezulton të dëmi ekonomik në institucionet shtetërore në vitin 2018 sipas kontrollit të lartë të shtetit. Problem mbeten planifikimi të ardhurave dhe kostot e fshehura në borxhin publik. Durrësi evidentohet si pika kyçe për hyrjen e kokainës në rajon nga vendet e Amerikës Latine, sipas një raporti të publikuar në Vjenë nga nisma globale kundër krimit të organizuar. Në Shqipëri identifikohen disa qytete të Shqipërisë ku veprojnë disa grupe kriminale të rrezikshme. Shtohet frika për një përballje ushtarake mes Washingtonit dhe Teheranit, paralajmëron Trump, nëse Irani kërkon luftë, ky do të ishte fundi për të, përgjigjet Teherani, nuk pranojmë kërcënime nga Amerika. Fundi i Game of Thrones, episodi finali i sezonit të 8 mbyll një epokë të historisë televizive, seriali u ndoq nga miliona fansa në të gjithë botën. Ju kujtoj përpara se të ndahemi se për zhvillimet më të fundit mund të na ndiqni në çdo kohë në faqen tonë zyrtare në internet a2cnn.com, sikurse edhe përmes rrjeteve tona sociale. Ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për Ditarin e orës 19. Ishim live në A2CNN nga Tirana. Bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.